Mir dita dhe mi se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kom vendos me bo një video për juve dhe mjë kalzu që shqesu në pite, sepse motim keni vetë dhe më keni thonë Rimonda ban edhe një video për pite. Tash sot e vendosa dhe kom qitë pite me presh edhe me gjiz. Jo me gjiz thjesht, po gjiz me kokra, gjermanisht e ka emrin Königa Frischkäse dhe mundi me ble Netto, Naldin, Lidl, Edeka, Real, se cilë market normal. Si mos gjeni kësi, ose si tjetoni dikon tjetër dhe nuk ka kësi gjizë me kokra, mundi me përdor gjizë tjesht, ose mundi me mor djat, edhe djatën aty në copat vogla me bo dhe me qitë në ta, edhe ashtu del shumë e mirë. Për tjetër thash, në fillim t'ju ka dzeju në brumin e kombo sot me këtë makinën, sepse kanë vetë shpesh dojri mund kjo makina a ban me përdor edhe për shembull për pite, për mantia, për buk, e për pogaçe, për gjë tjera. Thash edhe për kësi, është shumë e mirë, e për që ata në këtë video t'ju ka dhëj që shëbaj brumin me këtë makinën. Si mos keni bën kur pite kështu në dorë brumin, mundi me këshyra të video në mantia, sepse aty e kom bë brumin në dorë, aty filloni millin e qetni, dhe me një luk, tani ti qit uje dhe të përzika pak a pak, dhe në fond tani veç e ngjeshni me dorë. Për tjetër, shpresoj që kom ju përqy dhe ishalla është një inspirim për do qika, sidomos për ato që jenë pak materia dhe kur nuk kanë qitë pite. Dhe ishtë atë ju tham, kjo video ose une që shu ka dhe që shepaj pite nuk do me thonë që është veç që ashtu dohet e jo ndrysh, kjo është veç një ide se ka të li farloj, dikush për shimbëll ja këthejnë rrethin, dikush nuk ja këthejnë, dikush i qetë uj, dikush jo, se cilë ndrysh. Po ju këshë në videon dhe nashti ju përqin, është një inspirim për juve dhe nashti mujmë ju ndimu edhe juve pak që shme qitë pite. Dhe tash do të fillojmë. Në fund video, tash ju kalëzoj se mos tas gati tash në fillim shumë, në fund video t'ju kalëzoj edhe një herë për të parën herë une kur kom qitë pite, që shukon dhe që shumë ka dalë, do me thonë... Ja prit një diri në fund, ja hec në video në fund edhe këshë në qësh kur kom pas qitu në pitit parën herë. Dhe tash të fillojmë. Mas pari i marrë tash në këto dy kep edhe i prejnë copat vogla. Si mos i keni dy qështë të vogla, mundi me marrë edhe një pak matë modhe. Edhe tash i dojnë për gjysë. Tash e merë një preshin, une këtu e kom da për gjys edhe kom pastru, se këto fletat në fund do të mi pastru ekstra, sepse këto mundot më kon që kanë dhe, e për që ta e doni këtu në gjys edhe këto i pastroni veç, edhe këta tani veç e pastroni. Edhe këta tash të ta prej në copat vogla, mas mirë t'je prej une se herë qështu, edhe një herë për gjys, edhe tani qështu shkojtë e prej në fligrat vogla. Tash t'ja prej që të bishtat në fund këta t'ja hiki. Edhe tani edhe këta njëherë për gjys. E tani në copat vogla. Tash unë këtu i kom qitë me një fërtere. Këshim mujtë edhe direkt me qitë në fërtere, po në zipë se i qita me një pjatë. Dhe tash t'ja qesë pak vaj. Nja një luk të madhe, edhe ja qes do kryp, ja qes gjys luge të madhe, që kaq. Edhe tani i fërgoj mirë, tash nja 5 minuta janë fërgu, edhe tash e nali ploqen, se janë zbut, tash pak nuk ka nevoj bash shumë mi fërgu, dhe tash i shty që të me një qash edhe i lomu ftof. Në atë kohën tash kër të ftofën ato presht, unë këto i kom qitë në makinë 600 gram mil, edhe këto ja qes gjys luge të madhe kryp, që shtu në mes, dhe tani ja qes 300 ml uj, këto mas pari ja qes veç gjysën edhe e përzi, edhe tani mas e një kadal shkojt ja qitë edhe këtë ujin tjetër, dhe i sa të bëhët si bronë.
tash mas 5 minuta që kom për zi unë këtë brumin me makinë numrin 1, ka një herë që isha numrin 2, për ma shumë numrin 1 kom për zi, do këtë brumi që shtu, edhe tash unë këtu e daj në kuleqë të vogël, po shikoni mamin video që shëbaj. Edhe unë tash në këtë ploqën këtu mas pari e që s'ka pak mil, që të në fillim në midese që kam i punu që të ma shumë, që shtu, edhe knej, se knej vënoj masaneja të pejtat edhe kuleqët. Mas pari që shtu vëq pak. Dhe ta një që e zbrumin këto. E në gjeshi vëq pak, që shtu. Edhe tash me desht, muni me da që shtu, me dorë që shtu në cëpat vogla. Me që të majtë mbika pak prapë, normal që shtu me tjathja baj. Ose e preni tash me një thikë që ta keni, ose me një që si përtorë të rronë tash e përdori. Dhe tani që të pak mil, edhe tani i ba një kulaqë, si kur për mantija që i kemi bo, që shtu njo ka njo. Kur do është pak i vogër, si kur që kjo për shembl, e marrë që të pjesë ma e modhe që kje pak, ja hjekin i copë edhe baj bashk me këtë tjetërën. Që mi bo pak ma një soj. Ta shone im loj këto pak, edhe i lon një 15 minuta me pushu. Tash këto përrit janë ftof, edhe unë tash ja që s'ke gjizën me kokra që ju kalzova në fillim video. Dyja qes. Edhe tani e përzi mirë. Tash mas i kam pushu një 15 minuta, i merni krejt një ka një edhe i të holoni. Që të pak mille qëtëni, edhe tani i bani si kur pejtat vogla. Opa, shënë pak ma shumë mille se munën një në gjitë, edhe i të holoni që shtonë. Edhe tani që të ku keni mille, i vënoni apet në vend një ka një. Ta qësë edhe pak mille që të që mos më në gjitë. Pak si shumë që ta ta qesë që të anash. Edhe që është që shkoni ti të luti bo që ka shtë ndhoja njëher. Edhe i lënja pe që të në qash. Tash i pas nga 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14 copa, dhe me thënë tash unë e baj 7 me 7, dhe me thënë 7 peta për funi për pite dhe 7 për mi. Munët më kanë që ju dalin juve dhe 15 ose 17, tani muni për shembl kër t'ju dalin 15 copa, mi bo 8 me 7 dhe tani 8 peta i përdoni për funi për pite dhe 7 për mi. Gjithmon ato që i keni ma pak i përdoni për mi dhe këto ma shumë për funi. Dhe tash unë i tash ketë një ka një që shenë që shtu i luj pak me gjalp. Gjalpën për pare e kom shkri, edhe tash i luj ki që shtu. Munim i luj këto dhe me vajh, po ma mirë ju dalin kur t'i bani me gjalp. Ose munim e bo gjys gjalp, gjys me vajh, po unë i mas shumë t'i baj veç me gjalp. Tash unë i këto të pësien e kom luj pak me gjalp, krejt. Dhe përdori që si të pësijet ziz, si mos keni ban edhe asit rumullakt, po mu dy qishm ka met tash me ketë zizën, sepse për para s'ka pas shqitore këtu qishet që një asit rumullakta, dhe tani kemi qitë pitë të seher në qësi. Dhe tash e luj pak me gjalp, dhe tani i bomi petat.
pitaš petat onimar dhe i qes një ka një që shtu për mi. Kshënë që mi pasi njësoj, mas pari i marë ato që i kom të lu mas pari, se ato kam, kam pushu pak ma shumë. Kështë të thonë kam punu, po këto s'kam punu këto petat, po kam pushu. Dhe tash këtu ka shtati, baj. Qështu. Dhe mas i kini i vnuket, ta një shkoni të trusë që të nga përqash, edhe të rritë këtë petën ka pak. Ta shpet që është ndorë, shkoni të rritë. Muni me marrë dhe atë lëgjen edhe me atë lëgjimi a bëngë shto. Si mos ju shkon që është ndorë. Po une që është ndorë e rritë. Edhe tash... Tash si ta keni rritë që kaqë. E me në tepsijën. Edhe... E qëtë një tepsijën dhe tani këtu e rritë një diri në fundë. Qështu. Edhe tash këtu shkonit ja grejtë qoshet, qështu diri në fund të pësijas. Qështu ja trusni me gisht ata një që në re. Edhe këshoni me bosa ma të hold, jo shumë trash. Tash mas ja kom zgata dhe këtë tjetërën, këtu në tepsi tash kësaj petës ja qes veç ka pak vaj që shto. Jo shumë veç pak. Muni edhe me një lukë dvogër mja bon. Dhe tani ja qes presht. Këto mas pari që të me një qash, kam i disi. Që shto. Edhe tash mas mirë ti muni mja shpënda me dorë, sepse me luga me dishka tjetër muni me shkoq këtë petën, për që ta banja qështu me dorë. Edhe mos ja qëni bashkë diri në fund këtu në rrëth, veç ka pak linja qështu si të lirë. Dhe tash e meni këtë petën tjetër që e këni hazër? Edhe qepni që shtonë, kam i disi. Edhe këtu tani ja greni, dirin qash. Edhe e bashkoni këtë rethin që shtonë. Tash këshërni edhe njëherë mira ja keni bon kretë bashkë, edhe trus një ka pak që shto me një gështë. Dhe tash mas ja keni trus që shto, e merë një qashë, si kur unë e qëtu, edhe ja këthejni rethin. Edhe ja këthejni që shto ka dal rethin. Thojnë sa ma i hold ma i mirë, veç me dy gishta që shto. Me këta e kapni me këtë tjetërën e trusin që shtot e poshtë. Tash masi ja keni këthy rethin, e merë një gjalpën që e keni, edhe ja lyni rethin mirë. Edhe me gjalpën e fundi që ka ju ka met e lyni edhe një herpitën. Ta
shpit jashtë gati dhe unë e shtim e pjek, këtu tash furrën e kom shumë 200 gradë edhe prafërsisht pjekët për gjysore. Ta shpit ja o pjek dhe 25 minuta o kon atelin e mesëm dhe 5 minutat e fundit gjysore që thash e kom fnu bashkë atje poshtë në atelin e fundit që është që mu pjek edhe për funi. Edhe tash qësho qësho është e nxera dhe tash e trusi që shto kam as ka pak me një luk. Një herë e kom trus pak me luk, tash t'ja baj edhe ka pak që shto me pirun. Kneku, ala nuk ja kom thuj këto petat që mja bon co pat vogla që shto. Edhe tash dhët mja këthy rethin, e kap një që shto, edhe veç ja baj një që shto ka pak. Në që të dhënon. Tash e merë një gotë ujë që shto me ujtë ftoft edhe qatë një kapak në dorë edhe t'ja qitë pitës që shto për mi kapak. Veç kujdes e pja derdhë një ketë edhe mund ka pas ndodhë njëherë kretja kom pasut në midis që to një gotë ujë. Tani u pas bon shumë e që laftë, po ma mirë që to me një qështë e qatë një në dorë edhe tani shkoni t'ja qitë që shto pitës. Ka rethi sidomos. Që kaq, nuk ja qëtë një ketë po këshërne? Gjys. Edhe tash e mloni pitën. Edhe është një apet në furë që shtu, diri sa të hani për gjysë ore a 20 minuta në varet sa fura do të më kone naltë këtu me qatë nëzëtësien që e ka pas pazit se tani ju zbutët edhe ju bëtë për merak. Qaba edhe do të arator këtu e qita pak një gjysë kastravecin co pat vogla dhe tja qes do kosë. Po këta besoj që e dini, s'ka të li farë punë me bo. Kos, tani a qës pak kryp. Edhe unë e këto e kam një si pudër ose pluhën i hudrës është. Po si më s'keni kësi, unë e këta e kom pas blenë në reve dhe kom shtinë këtë formën. Si më s'keni kësi, më një hudrë me marrë me një rendet vogël mja gri. Ose me gri kështu me thikë në copat vogla dhe mja qitë në ta. Edhe tash do ujtë tjesht. Dhe tash është një frigorifer dhe i sa të hami pite. Në fond shpresoj që ka përqy video dhe keni po hap mas hapi që që kom qitë unë e pitën sot dhe do të bani edhe ju një ditë të gatë unë i pite me presh, si mos ju përqen kjo me presh muni me bo atë mishin së kërpër mantia që ju kom bo edhe këto hap atjer krej që shto njësoj dhe tani veq e moshni me mish edhe ashtu ju deli shumë e njërë. Për tjetër adesha mi thonë këtë hapin e fundit që i laga une me uj e mlova edhe kom shtin furë, po fura nuk e kon e lqume, po e kon e shkën kështu, me qatë nëzëtësien që ka pas për para, me shtin ashtu me pushu edhe një 15-20 minuta, edhe ashtu bëhet tani ala ma e mirë, se tani që është kje pak e fort në fillim, bëhet ma e butë edhe ju shkënjet në gojë, që ta thasht që tha. Për tjetër, ishala nuk unë karu kur gjohiq, si mos ju delë thashme një herë pitja që ashtu
qysh duhet, jo qysh duhet, po se herë, një herë ju del, një herë s'ju del, thash që thamë edhe ka një herë njeri kur ta kapsi me zër me qit, edhe kur nuk ka shumë ko, edhe mund ka njerë nuk umdel bashkë mirë qysh ka merak, po ka një herë kur kam vakt edhe qa shumë si të lujt pibje, ka dal, e qes, ashtu del shumë e mirë, se dyqysh kur ta qetni me shpyrt, ju del tepër e mirë. Edhe thasht një me thasht ju ka dhej në fillim, une kur e kom qit pizën e parë. Pizën e parë e kom qit, atëherë e kom pas 15 vjetë, dhe kom qit me shoqen te me Jasmine, ka imrin e, Gjerman kësht, e një pjatë herit që kemi pasartë prej luftë dhe me thonë që 18 vjetë, na dhe në kemi ratë që 18 vjetë, me njerë e kom pas njëftu Gjerman dhe Bela Lë e kam shoqe. Dhe më kujtojtë se kur djemë u paskon, sepse i mi paskon të ajo, prinde vetë nuk janë konë aty dhe tha, oj Rimon, shka po bomi me hongër, tha, shë di, këshirë me frigorifer, bomi di shka që aty. Kur po thot, jo, po thot, a qes me pite si nona jote, e une nërme viti, qëvar pite me i kur nuk kom qit, tani kur po më thot ajo, tha, shë di, tha, shë qes me, a i ki i hargjën, a tha, po, e po i kam, tani më veti shka. Dhe tani më tha, pse, tha, nuk dina, e une pi i naltit, tha, jo, thash di edhe une, po thash du të me vetë nonën teme dhe njëherë sa ja qetë të di këtë harqen. Edhe e thira nonën në kalzoj që ashton, po une kom pas pa nonën teme për para, gjithë mon e këshërsha ka njëherë një mojshë ka pak, amo vetë me qitë kur s'kom qitë. Edhe tani kemi fillu që ashton ka dal, ajo një petë, une një petë, që ashton që shemi konë të vogla ma, edhe në fond e kemi shti me pjekë, për funi së pat pjek heqë se kuj di shka i kemi pas mos, më kujto që e bashmirë, më për funi së pat pjek bashmirë për mi u pat bon si kore, shumë e fort. Edhe une atë hapin që ja bona në fund me lukë që e shtypa edhe me piron, e kom pas haru, edhe heqë se kemi bon edhe heqë nuk i kemi lakë me uj me shni për zdytin fur. E për që ata u pas konë shumë e fort, edhe me mendze këm hangër, une për vjetës, une dinon e ime shqipa i ke pitet, po aso i knaqke. Këto gjermantë shumë pikan qep pitet e tona, e për që ata, mosi dhe mosa e shumë i dojke, e për që ata tha e të rimon të qes me një pitet, ashtë që kalzoj edhe juve, që edhe pitja mundet me dalë katastrofë në fillim, po nashtë ju kom një mu juve me këtë video dhe tashtë edhe ju dhe qetë një ditë pite. Qashtu? Edhe sot, faleminderit shumë për shikim, shpresoj që ka pëlqyer video dhe tash do të gatuni edhe ju një ditë pite, faleminderit shumë për shikim dhe inshallah miru pafshim në emisione tjera. Ciao!